Më lejo që sot unë tyte të bëj një xhiro në përvështirësit dhe në për epopet e të bërjes pazar të Konadi dhe sot kemi pazar sepse sonte në darë unë do të kaduaj për një sportiste spektakolare që ka jemi Klodiana Shala. Pse qesh të lutem? Je gati? Ok, hajde. Domatet. Do i thyesh ti? Ti, ti, ti do i thyesh. A do, a ke qefë të dojmë një puntat vetëm në mbërcira? Një dita, sa kushton këj madhi? Shumë. Karta konat. Okej. Okay. Ti nuk do bësh asnjë. Hajde tani shkëndë hama kulore. Qa do, çokolat? Edhe kulore dhe çokolat. Si ta prikojmë i qemi. Mirë se erdhët në puntatën e radhës tek emisioni tek Gendi, tek unë pra, në kuzhinën time, ku kanë ardhur, kanë gatuar, janë ushqyer dhe kemi bërë shumë humor, kemi bërë dhe biseda interesante. Njerëz fantastik, persona shumë simpatik, por asnjëherë nuk ka ardhur një person si ajo. Ajo është krejt e veçantë, kemi pasur këngëtar, kemi pasur artista, kemi pasur aktor, por asnjëherë nuk kemi pasur një sportiste. Ajo është shumë e talentuar, ajo është shumë e shpejtë. It's very fast. Dhe është Klodiana Shala. Është kënaqësi që kam. Hajde. Është bërë si Barbie sot. Hajde. Do të thonë është kuzhinjere. Është komplet antipodi im. Elegante, e shpejtë, bjonde, po si vujëlli. Klodi mirë se erdhe. Mund të flas Klodi pse? Normal. Dgjoj që të ushqehesh këtu duhet ta fitosh bukën e gojës. Normalisht. Kemi vendosur që të gatuajmë bashk. Ah. Okej. Okay. Si ullë si përpara mbretreshës në Anglisë. Okej, okay, të rregulloj pak flokët? Po, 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 të lutem. Ja, 50.000 lek kushton vetëm kjo që unë sapo e prisha tani. Okej, okay, ti vendos për... Klodi, si e? Mirë jemi. Si e me vrapin? Vrapojmë për ditë. A vrapon? Vrapojmë, vrapojmë. Për ditë, a? Po, po, po. Mirë se erdhe kuzhinën time. Mirë se ju gjeta. A, ashtu dhe, sot do gatuajmë së bashku tre receta. Pa. Që është gazpacho, që është një gatim tipik spanjoll. Shumë i fashion, sepse turistat e pëlqejnë për shkak se përdoret gjatë verës, po vera ka ikur tashmë në Shqipëri, po unë po ja këshilloj që kur të vi vera e nxehtë ta përdorni sepse është një gatim i freskët. Pul frikase, mora vesh i pulën e ke shumë qesh, shumë. E qesh mishi i bardhë, edhe nuk të shëndosh. Jo, mishin e bardhë nuk ka e farë, unë haj qafën dhe kofshën, kocka për të gryrë. Qafën dhe kofshën. Do gatuajmë dhe risotto, një risotto shumë veçantë i cili është me gorgonzola, me arë, me dardha. Stafi? Super, mirë se erdhe. Tashti, shi që do bëjmë bashkë? Punën. Do fillojmë një herë me pulën. A di ta coptosh pulën? Normalisht. Super. Unë di të gatuaj, mos më... Atë, Klodi. Di të bëjt dhe frikasen. Ne si mirë se ardhje, japim nga një pije freskuse që të freskohen. Njerëzit, të na vinë energjit. Të marrin energji. Dhe të fillojmë një herë punën. Thojnë që kanë... Nuk e kam problem. Është nga të radhë personaj që ditë gatuaj. E pranon që ditë gatuaj, unë i besoj se kjo, po si besoj këtë rreth. Shëshëria i me vinë të gjithë përfundjav për të ngrënë gatimet e mija. Me të vërtet, me të vërtet. Mund të të shtoj dhe të ndëj ditë shpia. Kjo është pula e cila do të coptohet nga Klodiana Shala. Pula e cila do bëtë copa-copa. Të fillojëm? Pjatë speciale. E kemi me kronometer apo pa kronometer? Jo, jo, do gatuajmë për qef, do bëjmë gallat. Mund ta presësh me copa, si ta shikosh ti. Për të fshirduar apo? Po, për të fshirduar kemi edhe letër kuzhine. Ja këtu. Për thjesht ndjehur e hat si në shtëpinë tënde. Ti fillo punën tënde, unë filloj punën time. Mirë. Ja, unë dam që tash edhe nuk më flet fare. Ja, ja, normalisht që të flasim. Paske lëndë. Çfarë ti them kësaj? Çfarë ti them kësaj? Undez kjo gjë apo? Më shëndezë? Më shëndezë. Apo të ndezë, jo prit të ndezim të. Klodi? Kur tha? Si është jeta një vrapuse në Shqipëri?
siç është jeta e një artisti në Shqipëri. Po të duash mund t'ia heqësh lëkurën që të jetë sa më light për një sportiste si kjo e cila. Nuk jam aq profesionist ose. E di çfarë më tha? Po ishte shumë e shqetësuar sepse kishte humbur 4 kile. E 800 gram. E 800 gram. Për 3 ditë. Sepse kjo, të dashur miq, duhet një vit që të humbasi 1 kile. Se nuk ka dhjam, nuk ka, ka vetëm muskulatur. Ka rënë 4 kile, shumë e shqetësuar. Unë ku bi 4 kile e kam sikur më heqin një ashkël nga trupi. Po kush është i dashur kur nuk vjen tek unë stadion për të vrapuar? Un vi, e bëj një gar. Sepse vrapi. 100 metër e bëj. Jo problemi është çfarë ndodh nga një moment më pas. Jo gar i dashur. Ecje. Ecje, bëj vetëm ecje. Po. Më vërtet. Një ecje pak të shpejt, sepse nuk duhet të jetë. A është një kjo ecje pak e shpejt? Po, nuk duhet të jetë pulsi më tepër se 120. Në qoftë se mua më thon gjithë vrapo, po për peshën time kam vështirë vrapje shumë i dëm. A më bën mirë ecja? Shjer zakonisht shumë. Po të më thoni bre se unë u çka bëlem. Varet se ke pyetur. Okej. Do ngrohim tiganin, do vendosim pak vaj ulliri, sepse pula frikase duhet bëhet me vaj ulliri. Ke probleme me vajin ullirit plot? Unë vetëm vaj ulliri gatuaj. It's okay. Mm. Më erdhi njëra që ti të gatuaj. Çdo gjë me vaj ulliri, përveç makaronave me gjatë. Dëgjoj tani. A ti pres unë qepët? Qepët ti të lutem, sepse unë kam një takim mbas emisionit tuaj, kështu që nuk era pule, do të mbaj era pule. Ha ha ha. Unë po pres qepët. Dhe po thonë më thënë që gatuan. Shumë. E kam hobi gatimin. Tash ti pëlqen. Kur merë këto referenca në fund notën, ta japin nga frika, apo ta japin sepse vërtet gatuan mirë? Jo, shpirti, se kur i pys nuk maj thikë në dorë, kështu që e thënë... Më falë ti, ti shjelmin e ke ardhë. Ty që të duhet thika, ti bish një shjelm? Shjelmin, në fakt, i fort duhet jetë, se ma i shtangë sa bëjun, normal që gjunjët këmbët i kam shumë forta. Klodi. Kështu që si lu mja. Po flisim pak më parë. Pa. Për sportistat shqiptarë. Pa. Pse janë kështu sportista shqiptarë? Do më pa hyrë, në fejë fare, pse janë jo si sportistat e botës? Nuk mund t'i quajmë jo profesionistë, do të dalësh ti. Pse pinë alkohol sportista, futbollista shqiptarë, sportista, pse i shofë në blog duke pirë alkohol edhe cigare? Unë këtë ja presë pulës një, po, parëm. Kjo prapanicën. Unë, po, prapanicën. Ate japi mikut, ne gjithmonë po. Normalisht, ne shqiptarët japi mikut, po të shika ikure, se si duke s'kemi pas që me i dhona, dhe prandaj kemi pas dhënë prapanicën mikut. Shpesh herë kur kam dalë në përmedia, kam thënë që mos e kapni ju kaq shumë këtë që unë jam duke prerë me një të rënë pulës. Specialiste. Shpesh herë kam dalë dhe kam thënë, nuk e kuptoj pse këto biznesmen shpenzojnë kaq shumë lekë për ekipet të futbollit, kur ndërkohë për mua nuk ka sportist profesionist futbolista, doja të thoja. Sepse kanë kthyer në biznes dhe janë të vetmit të që mund të shikosh nëpër pub, duke gjuajtur për goca, duke pirë alkool. Gocat mos t'ia heqim, po mos pinë cigare, mos pinë alkool, mos të. Ju e dini që për meshkujt të paktën 10 ditë para aktivitetit nuk duhet të kryen marrëdhënie. Çfarë marrëdhënie? Marrëdhënie kështu që seksuale. 10 ditë përpara ndeshjes? Më e pakta. Po këto futbolistë shqiptar, 10 minuta. Futbolistë shqiptar, 10 minuta para ndeshjes. I dashur, nëse do të quesh sportist profesionist apo për rezultatet që pretendon për të kapur, normalisht duhet bësh një sakrificë. Unë kam provuar vetë dhe kam jetuar 3 vjet në Athinë, në Greqi, para kur unë dola medaliste në mesdhe, në Europë, rekorde që dihet që unë mbaj 60, 100, 200, 400, 400 metrë me pengesa. Dhe i vetmi aktiviteti imi ishte njërë në javë unë shkaj në supermarket. Që ishe e lumtur nga jeta? Shumë e lumtur. Ishe... e kësur. Shushë... Në qo se do. Në onë, sportisti duhet bëj jetë vështirë, po thua ti. Sakrificë, normal. Qepën e gririmet, ja hedhim vajtë u dhirit, edhe ka vërtisim pak. Sa po Klodi të mbaroj me prerjen, me coptimin e pulës, të cilën po të doni e zhvishti nga lëkura, sepse kuptohet, lëkura ka dhjam, është mishi më ideal për të gatuar, sepse është i bardh, po unë nuk do t'i largoj do të shqiptarët nga mishi i hellit edhe nga ai qingji që ka një shtres 5 cm yndyre, por që është gatim shumë i thjesht. Të gjithë përfundojmë. Është gatim shumë i thjesht edhe shumë i veçantë. Duke vënë varvël në zemër. Dhe më në ti po më thua që unë po të eci më bënë mirë. Jashtë zakonisht shumë mirë.
kush është për dobësim, duhet të eci në puls jo më tepër se 120 metra dhe eci të shpejtë. Si matet pulsi? Pulsi është shumë Jo, okay, po si në 1 minutë sa rraje duhet të ketë 120? 120. Rraje në minutë. Jo në 1 minutë, në 10 sekonda. 120 rraje në 10 sekonda? Po. 1 2 3 4 5 6 7 120 në 10 sekonda? Po. Mund ta provosh këtu, bëj një rrotullim këtu dhe shikoj. Mundemi, hapësira ju keni, kështu që këtu mund bëjmë gjithçka, jo vetëm gatim. Okej, tash unë atë kam qejf që ta marinojmë bashkë. Si je me këto erëzat? Je pozitive? Unë përveç majdanozit. Majdanozit se ke qejf, s'do ta përdorim sot. Jo. Majdanozi nuk do ta përdorim, po krip piper edhe këto do t'i përdorim. Krip piper normal. Ej, është fantastike. Shikoni dashur miq, si çaj ka bërë pule, se ka bisturi. Normal. Ja, e pastroj të gjithën, vetëm kujdes mos më pritësh lodi se edhe për nuk ka problem. Okej. Okay. Më pranojnë dhe kështu siç jam. Shumë do të kush të don, të pranon dhe kështu siç je. Apo ja. Po po. Ashtu është. Kripën i dashur? Po, ja e dashur. Aha. Sa lezet. Janë dy kuqinje për fjalën një ditë i dashur, e dashur. Jemi si dramë të Çehovit. Se si temi shoku apo shoqe? Shoqe. Kolege. Atëherë. Mirë. E kavërtisim këtë. Unë e kam bërë një lëng me këto tabletat vegetal. Me pul apo me vegetal, okay. Me perime, okay. E kam bërë gati, e cila do ishte mirë për gatimin e pulës. Sa të kavërtiset pak kjo? Ndërkohë. Sa të marrim një ngjyrë? Sa të marrim një ngjyrë? Të verdh. Është vështirë jeta sportistin në Shqipëri? Është vështirë të jesh sportist në Shqipëri? Pa komplekse, pa vende për të stërvitur, pa normalisht sepse shpeshherë kam thënë pa infrastruktura speciale, pa infrastruktura që është kryesore për sportistët që duhet të kenë ambientet për mos jetë guri, çakulli, mos jetë atë Klodi. Përta. Tani që qepa mori një ngjyrë, do i vendosim avash avash copat e pulës, bukur, këndshëm. Këndshëm. Ja, me celularin, ku do me vete kjo. Do na hedhi celularin, ti kanë do t'a gatuaj. Për telefonata shumë të rëndësishme. Dhe lëm sa të marri pak ngjyrë, të marri pak ngjyrë kjo pula simpatike. Klodi, unë duat dopson, të mënë kur mbusha 35 vjetë këtë gusht, i shumë problem, kur mbush 30 vjeç, shumë problem për të dobësuar. Kur bëra 35 vjeç i premtova vetes që do dobësohem. Tashi më jep ca këshilla mua dhe gjithë aty që na shoqë çfarë duhet bëjnë njerëzit që kanë për masat e mia, që kanë peshë për të dobësuar. Pa vajtur ke fifja dhjamit dhe këto gjëra të ndërhyre dhe këto. Ajo pastaj është për raste ekstreme, nuk besoj se është për njerëzit normal. Është Un jam tip që kam energji, jam tip që jam Erë zakonisht shumë mikë, mi që ke energji, sikur 20 minuta në ditë, ti të bësh një ecje nga kodrat e liçenit dhe në ditë shiu, fjalburash, me tuta po, fjalburash. Ti për 2 muaj ke një rezultat të paparë, 14 kile, pa pikën në problemet. Me të vërtet? Shumë me të vërtet. Po qa duhet ha? Vetëm të jesh korekt. Qa duhet ha? Për të ngrënë duhet ash ngjesin drekën darkën, jo vaktet si që bëjmë, jo shqiptarë, po si që bëjmë në kush kemë në për në përpunëra që... Qa ha Klodi? Unë në mëgjes vezën... Dëgjoni se me qëfar u shjetë Klodiana Shala? Vezën, një lukë mjalt... Vezë, një lukë mjalt, vezë e zirë, e s'ku që? E zirë, dhe një copë bukë me gjalp. Një copë bukë me gjalp, në gjesi këtë? Pa, në gjesi. Këto pache, pilaf, këto tasje bab të gjërat? Pa, qajnë në njërë, se kam shef. Okej, në gjesi, treka. Dreka. Dreka kam supën, që nuk e ndaj asnjëherë. O peshk, dyrë në javë kam peshku. Dyrë në javë peshk. Po. Ose bërzoll, ose bëftek, ose pulëm. Me gjellë. Super. Bulmetra, djathin, kosin, frutat, nuk ndaj në asnjëherë. Existon, ma mbaj pak të zemër? Po. Existon një teori për darkën, që thonë Gjermont, nuk hanë dark asnjëherë pas orës 7. Po. Tashi unë orën 7 vi nga provat, në 8. Normalisht. Dhe kur vi nga provat, që kur jam ke shkallët e palatit, jam me lampë të ndezë. Më është ndezë lampa. Dhe gjithë që do bëjmë, Milo. Ti më thej që majdanozin e ke shumë i natë. Atër ne që do bëjmë? Me këtë spangon e kuzhinës, do kryojmë një buqet me disa erza, o marë pak koper,
Po. Dhe i lidhim bashk. U marr një dy fije simpatike koperi. Po. Do marrim rozmarin. Po. Edhe këto gjethet e dafinës, do i lidhim bashk. Do bëjmë një tip buqete dhe do ta vendosim që të gatuhet. Dita lidhësh një buqet? Normal. Okej. Okay. Në dark pastaj letshëm. Jo, un personalisht jo. Sepse un bëj 7 orë në ditë stërvitje. 7 orë në ditë stërvitje. Dhe mbas ditë është 4 orë stërvitje. Kur kthehem nga stërvitje gatuaj vetë. Po. Bërzollën me risotto. Bërzollën me risotto, më pëlqen kjo. Kos. Un pash edhe fruta. Un pash nuk e di se ku e pash në internet dietën e një futbollisti amerikan. Po. Ishte e frikshme. Ishte e frikshme. Do të ndihmoj ju, do? Po. Po. Vendosim me çfarë është, okay. Tash mos ishin shumë. Okay. Ai sa bukur e bën. Unë mbaj. Ti e shtrëngon. Pash dietën e një futbollisti amerikan që ishte e frikshme. Për shembull. Shumë banane, makarona, mish, karbohidrate. Don vezë të skuqura, omlet, prosciutto, pancet. Shumë nduri ishte, domethënë, si kam duhet harxojnë shumë kalori këto tipa. Normal. Duhet harxojnë shumë kalori. Të buqetën me erza e vendosim që të i lëshojnë pulës aromën karakteristike të erzave. Pula ka një gjë të mirë sepse gatuhet shumë shpejt, është mish i bardhë, është mish pa shumë kalori. Un jam shumë i mirë për dhënë këshilla pas një ato si zbatoj vet. Dhe i lëm të kavërtiset pak pula. Do të thonë, Klodi, jeta jote është stërvitje, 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 stërvitje. Fundjavave del një qikë, apo? Tani, në fakt, e kam thonë që kam filluar të shijoj pak dhe jetën e natës. Sepse kam pasur një shkutje. Nuk më përpare se jep të kofare. Normalisht, jo. Asë kur kish... Sportista shqiptar që 18 vjetë që shofë që janë këshu, yeah. është komplet e gabuar. Dhe kur kisha festa familjare, për shumë para 3 vjetësh, pata dasme në gotës dajës dhe unë orë 11 pa një qerek të natës, mora çantën dhe u lërgova. Nuk po talëm, po janë, janë disa futbolista shqiptarë, po ja them emrin, mund t'i gjesh në blok në çdo orë të ditës. Pa. Edhe në orë të qelbura të tipit ora 3 gjys, ku njerëzit janë duke gjumë dhe janë orë drejt, janë në blok. Më në shumë e çuditshme, them si stërviten këto njerëz, si ja dalin. Sepse nuk janë profesionist. Nuk janë profesionist. Normal, nuk janë profesionist. Pulën që ka filluar tani të marrin një ngjyrë të artë. Ndërkohë, unë e Klodi do fillojmë avash avash përgatitjen e gazpachos, që është një gatim tipik spanjoll. Klodi, do t'ia vim kapakun? Jo, do ta lëm një çik, pastaj kur ti shtojmë atë lëngun asaj, do t'ia vëm kapakun që të këtë ja hodha që qepat mos arrin pikën e djegës që t'i japi shije të keqe. Klodi, mund të të ngacmoj pak për Olimpiadën? Po. Çfarë ndodhi? Në qofë se më lejo të të pyes. Jo, di normal. Që mund të kënë qarë drasat gazetarët, që këto komente, gjera... Nuk është problem, sepse unë e kam thënë shpesherë që unë sportin e bëj për kënaqësinë time dhe nuk është që mërzitem se më bëjmë pyetje se gazetarë për këtë punë janë për të pyetur. Ndërkohë, unë çfarë mund të bëj duke folur, duke të ndihmuar? Po, mund të specat, një speci jeshil, një speci kuq, do fillojmë edhe me domatet. Të prerë si? Në copa, drejt këndore, të vogla, okay. Si të ke shefti. Okay. Se do t'i grim me frullator ato dhe nuk do thjesht t'i zëri frullatori dhe t'jen okay. Sa më kollaj të përdoshme. Para se unë t'u nisja për në Londër, pata një dëmtim në këmbë. Dhe në basë shumë vizitash që unë kam bërë grafie, skanera, nuk mundën. Tërheqje muskulare? Pata një dhimbje në këmbë, në biceps, por vetëm një doktor në fakt më tha që duhet të shikosh shtyllën kurrizore, sepse ndoshta mund të jetë një nerv. Dhe 4 ditë para aktivit, para garës time, që normalisht një muaj para ka pa normën dhe është nga të vetmet që përshkoja jo me ftesë, po me normë, të kapur me normë të arritur. Të arritur dhe unë isha në 20 sportistët top, 20 sportistët më të mirë në botë për rezultatin që kisha.
Bravo. Dhe normalisht ai rezultat që unë kisha në Olimpiad i dilja i 16-a. Nga 16-a në bot. Po, në Olimpiad. Nga 172 sportist që merrnin pjesë, që nuk është pak. Dhe prandaj pata atë rënje 4 kg 800 gram për 3 ditë. Si e përjeton një sportist? Sepse u mërzita erëzakonisht shumë dhe kam thënë shpeshherë që nëse nuk do kisha gjendje, nuk kisha sepse duhet të vrisja kaq shumë mendjen, por kisha një gjendje erëzakonisht shumë të mirë. Dhe pata një dëmtim në shtyllën kurrizore ku më bën një si biçim operacioni mund të quhet. Ndërhyrje. Një ndërhyrje e vogël. L5S1. Se u bëra dhe doktoresh atje. Dhe i gjithë këtë dëmtimi ishte nga tereni keq, ku unë jam stërvitur. Që kemi ne në pista tona. Pista jonë. Çfarë lumturie. A, ju keni për ta grirë? Po, do t'i grimi bashkë. Okay. Si e përjeton një sportist një ngjarje të tillë? Do të kam përshtypjen gjithë kjo përgatitje, pastaj normalisht e përjetove erëzakonisht shumë keq, sepse ishte një vit e gjys përgatitje madhështore, sakrificë, kuptohet në çdo aspekt. Dhe nuk mund ta imagjinosh dot se sa shumë jam mërzitur. Por mbajta veten. Kam përshtypjen është edhe çik çështje krenarie, sepse kur të gjithë i kanë sytë këty, e kupton, Shqipëria e vogël përfaqësohet me kaq pak sportista, vëmendja shumë e përqendruar. Normal, sepse sportisti ma që është edhe me sedrë, dhe normalisht edhe unë kam një sedrë të papar. Një sedrë prej Maloku, se kosovare që jam, me origjinë. Sepse unë jam lejrit në Tiranë, po unë jam nga Prizreni me origjinë. Kosovare që nuk e kam parë asnjëherë Kosovën. Këto unë nuk e di. Është tur për të thënë, një fjalë. Të nuk e dija. Po tani me këtë rrugën e këmbit urgjentisht duhet nisëm. Ke njerëz atje? Normalisht të gjithë fisin e babait, sepse këtu gjyshi edhe njëri nga xhaxhai i babait ka ardhur në Shqipëri. Pse gjithë të tjerët janë në Kosovë. Në Kosovë. Kanë emigruar nëpër Gjermani dhe Amerikë, po në Prizren kanë shtëpinë e gjyshit të babit. Okej, okay. Tani këto, ne do i marim dhe do i grim. Klodi, vetëm syt ke pula. Pa? mos ta ndodhë në i proqë këme pulën, sa ti grim këto. Mund të përdorësh pincetën, për, vetëm për ta këthyër, se do më që të marri një këshu uniformitet në sa ti përzirë. Normalisht e din që kur je duke ka urdisur quhet, nuk duhet të përdorësh piru apo lukë. Dhe çdo gjë duhet jetë me luk prej drunë. E di unë atë, por çështja është tani në kthim normal. Do pak pincet për ta kthyer. Tani, gazpacho ka nevojë për pak bukë, të cilën mundësisht t'ia hiqni koret, gjeni bukë bardh, zez, si t'ju do i qefi juve. Duhet t'ia hiqni koret dhe në një enë me pak ujë do ta njomni dhe me pak uthull. Sepse duke qenë se është gatim mesetar, është i qik është i qik maja hosh, si mund qua, si është shpreja ta më shqiptare. Nuk e di. Maja hosh e përdorim ne nga Veriu, po këte nga jugu nuk e di si e përdorim. Klodi. Kjo buka kush kanë tani? Kjo buka do ta shpjegojmë. Kjo pula? Jo, për gazpacho në është, fusim pak në uj. Uj t'i ku ndodhet? Do ta gjithë. Sa kujdes është për... Ti ke fëmi? Ja. Akoma? Nuk kam lindur, sepse okay. Kam thënë sportistët... Keta Ulandi bën, që është një fëmi i vogël. Bën sakrificë në çdo aspekt. Sportistët, profesionistë. Po pse nuk... Do më thonë, për shkak të karierës nuk po bën fëmi? Për shkak të karierës, normal. Me të vërtet? Po. Wow. Hedhim pak ufu. Pak jo shumë. Dhe këtë bukën e njomim. E njomim. Okej. Okay. Mjafton se do thermohet. Do ta përdorim për gazpachon. Okej. Okay. Edhe e lëm të rri pak. Klodi. Morda. Do të fillojmë të gatuajmë risoton, ke qef? Po. Okej. Okay. Kupë lër. Okej. Okay. Okej. Okay. Tani. Doon ti ke vendosur ta bësh një sakrificë të tillë për hatën e karrierës. Dhe i kush zgjat karriera jote? Po tani duhet ta them moshën?
Se sa jam? Po mundosha t'i bia rreth-rreth, më kapi. Në fakt? Do më thonë, okej, okay, ti na thush kur do bësh fëmijë. Një gjë, unë e kam thënë dhe sërthën, nuk e kam pse të më... Unë jam, kam bushur 33 vjetë, besoj deri në moshën... 33 është 2 vjetë ma e vogët sen. Jam të mosha që të pëlqe vetja. Dhe i kur është karriere një atlete? Dhe i kur shkon një atlete që mund të vrapoj? Rekordet e botës, rekordmenet e botës, rekordmenet e botës, si meshti se femra, kanë karrieren dhe rekordet mbi moshën 30 vjeqare, sepse piqe. Atër piqet një atlet? Ta. Në 30 vjeq? Ta. Vrapon më shumë se sa 20 vjeq? Normalisht, si personat u saj bolj që janë 20 vjeq, që janë ekzemplar. Në sa kilometra në orë ecën ai? Nuk e mbaj mend. Ai e ka bërë për 9? Është ekzemplar. 9, për sa ka bërë ai? Për 9.50 sa? Klodi e bën për 11. 11 pikë sa Klodi ke bërë? 11.5, por... Si femër? Jo, nuk është gara ime 100, që unë thjesht vetëm kanë thyrë rekordin, sepse unë jam 200-400 metra me pengesa, kurse 100 që unë e kam bërë vetëm 2 herë në jetën time. 2 herë? Sigar. Po. Klodi, dhe presim domatet, vetëm se ose këtu të koshi i plerave do t'i shtrydhesh pak lëngun, që mos bëhet shumë e ujshme. Domatet si do? Bërë mirë që ahoqe këtë, do mund si që pritën në 4 pjesë, do më thonë kaqe, vetëm të shtrydhim pak atë që mos tjetë... Jo, prej e Klodi, prej e kaqe. Po ta presë nuk e shtrydhë, përse. Ok, shtrydhë, mirë. Klodi është e fort, është shtrydhë domatën, pa pas nevojme e prej. E bën për 11.5. Shpejt, është shumë shpejt. Unë duhet ta bëj për një 64. Ja. Sa mund ta bëj? Ti e bën për 17-18. Sa të... Për qe? Basi të kësh bërë 2 muaj stërvitje. 2 muaj ecje, urdha. Klodi, çfarë ndjesie është kur je për para garas, për para se të filloj e shtëna pistoletës? Për para se të fillosh. Për para se të fillosh, varet, është një emocion njërë zakonisht shumë i madhë. Nuk me ndonë për në një gjë tjetër, vetëm kur nuk je mirë me ndonë dhe thua, po unë çfarë dreqën dua këtu? Se jam këtu. Nuk je mirë. Kurse kur je mirë, fizikisht dhe emocionalisht, normal që dhe ishë e rëzagoni shumë mirë. Sa herë të ka ndodhur që ke thonë, po unë çfarë dreqën dua këtu? Më ka ndodhur në Olimpiadën e Sydney, në 2000-shin, ku unë dhije që jam... Ka marrë pjesë në 4 olimpiade dhe olimpiade si ne ka qenë e pare dhe unë isha e vogël, nuk isha marrë pjesë në këto aktivitete madhore. Dhe unë kur kam hyrë në stadion, kam parë një stadion super plot, asë një karige nuk shikoja bosh dhe thoja, po këto nuk kam punë tjetër, gjithë në stadion ka narë, po unë valë gjithu këto. Këtë ka qenë e pare ime, por dhije që e kam thënë shumë erë, sepse unë jam dhe titularë në institucion post-sportiv. Dhe them emocionin pozitiv dhe emocionin më të madhë, unë nuk besoj se mund të ndjej përvecë në stadion. Nuk ka emocion më të madhë. Ku aty thiret emri, ku një stadion i tërë qohet në këmbë, në kampionatin Europian, ku unë ka marrë pjesë që mora 3 medaljari dhe thyva 3 rekorde në 200-400 metra me pengesa, i gjithë stadion ishë në Stambol, ndoshta dhe në Balkan, ku zhvillon të aktiviteti dhe i gjithë stadiumi që thonë të Arnaut, Klodiana dhe nuk ishte një emocion të paparë, nuk mund të imaginash datë. Kjo ka qenë momenti më i bukur? Apo kur e njohur me të Holandë? Gjdo gjë ka emocionin në vetë dhe... Të ndjek bashorti në përgara? Të Holandë është trajnjeri im personal, që në 2002-shin. Sa vjeç ishe ti kur të njohë të Holandë ti që ishte trajnjeri jo? Se këtu fillojnë dalin të palarë. Jo, unë për të njohër me Taulanti njëm njohër 7 vjetë. Taulanti që njohën që është me kolare, me kostumë, kështë është trajnjerë atletike? A i në bazdita është me tuta, me gjupin. Këtë nuk e dija. është trajnjerë atletike në bazdita, dhe shumë i rep, bilet, gjerman. A i duke njëri shumë i qeshë, është njëri që bërë shumë humor, njëri... Mos valësh me dyftyra. Tani, bukën, e hedhin brënda. Klodi, sa ta shikosht i ta shqyshme? Po duash ja heq pak ujin, po, ja heq pak ujin që mos bëhet shumë e hollë. Ndërkohë po vazhdoj këtu me pulën e cila vazhdon gurgullon. Besoj se duhet të dëri lëngun tani. Po, tani duhet i shtojmë lëngun e perimeve, të cilin e kam përgatitur me
Doçkat e tua. Jo me doçka, unë kështu ishte i gatshëm thjesht dhe hodha nuj dhe hollova. Okej. Tash një mantë, një garuze. Tani ti ke problem me veshën tënde apo ke problem? Jo, është me i madh. Është kufja. Ah, mirë, thashë se kishe problem me veshën. Jo, jo. Veshët njëri kam unë, po. Një pyetje bëra. Okej. Okej, okej, okej. Okej, okej. Kjo gazpacho është një gatim siç e thash spanjoll, turistat e kanë bërë të famshëm, sepse gjatë vizitave për në Spanjë, zakonisht nga fshatarët e zonës dhe nga ato që i prisnin, u jepej si një aperitiv, një farë forme në një pjatë e parë përpara se të fillonte dreka. Mirë, por në Spanjë çfarë bëjnë? Nëse ju dëshironi që ta hollonin, në Spanjë e shërbejnë edhe në gota me akull e hollojnë. Pra, është pak a shumë si një koktejl Bloody Mary, vetëm se është ushqim. Dhe mund ta hani edhe të plot me lug, siç po e bëjmë ne tani, po edhe po ta holloni me kubet me kub. Edhe po ta holloni me kuba akulli. Mund bëhet një pije shumë interesante. Ploti duhet tundur pak ajo që tash. Ja, këtë po doja të bëja. Okej. Okay. Me të tundë të gjitha. Okej. Okay. Se është enë e vogël dhe ne po bëjmë shumë. Ne po bëjmë shumë. Po është një staf shumë i madh, prandaj se ai shikon si presim. Vetëm për veta. A i shikon si presim. Ne jemi zemër mirë. Po jam këshume, jam... Se po t'ishtë ndë një tjetër, dhe ju kishtë lënë juve pangrana. Okay. Këtë do t'a vendosim këtu dhe do fillojmë të gatuajmë risoton e veçantë. Perfekt. Okej. Okay. Këtë tani, Klodi. Urta. Do fillojmë gatuajmë risoton. Klodi, cila është pjata jote që ti e ke... Risoto me pul. Risoto me pul. Pilaf me pul, më mirë. Shqiptarëshe. Pilaf me pul. Prizreni, çka ka Prizreni në gatim veçantë që ne nuk e dim? Asum nuk e di, se unë nuk kam shkuar asnjëherë, nuk shkon, jam nuk e pa informuar. Prandaj do shkoj urgjentisht. Është qytet shumë simpatik Prizreni. Shumë më kanë thënë. Nuk e ke parë asnjëherë Prizrenin? Asnjëherë. Dhe tani që shtruar rruga komi dhe mund të shkosh për një orë gjys? Jo, ja, nuk kam pasur kohë. Flet me njerëzit atu? Ndonjëherë në telefon. Mundon. Kemi pak gjalp në Tigan. Do fillojmë gatuajmë risoton. E kam vendosur aty Klodi, do ta okay. Lëm të zihej çik atë sa të përgatisim risoton. Është kishë ndezur apo ja? Po po e kam ndezur. E kam bërë gati. Klodi. Urdha. Je natyrë impulsive, je normal. Dukesh nga syt. Shumë. Edhe në kuzhinë je impulsive. Po jo e keqe. Gatuan kështu me nerva, me gjëra. Je në kuzhinë gatuaj me dashuri. Gatuan me qef. Me qef. Okej. Okay. Se gatimi është... Don, kam përshtimin, jenë aty që ke qefë që çdo gjë ta kesh në kontrol. Asho. Keshë? Jo, më shumë. Dhe ty, nuk e shikon se të vinë para mbrapa, për do të të kontroloj, se mos vau. Unë po mundohem të rëshqas, për po më galon kuzhinën shumë të vogël. Këtë, a do bësh një punë për mua? Në fillim të grish këto arrat, hudhi të ky mikseri. Pa? Unë po ta vendosim priz, edhe t'i thermojmë, sepse do t'i bëjmë gati për... Apo do t'i presësh me thika vash avash? Do t'i thotosh me thikë? S'ka nerva. Okej. Okay. S'ka nerva ma pikë, mbaroni sërë. Jo, me i bëjmë, po. Okej. Okay. Thërmoj. Thjesht, godite. Kjo di se filloni dhe i thyen. Kjo di. Okej. Okay. Ah, bravo. Të duhen të njimta, po? Këto janë arrat që ne po i thërmojmë për risoton, e cila është me dardhë, me gorgonzola, me arra. Risoto si ky, nuk ju kanë zënë sytë në njerë. Me qera fjala. Për ty nuk ka. Risoton do t'aj vetën vetë. Klodi, nga që gatuan vetë, dhe përgjësi gjithë njerëzi që gatuan vetë, bëjnë këtë pytjen. Hajnë këto gjera që gatuan këto? Si me ndoni që una? Me të shikoj u shijokën njerëz zakonisht shumë këtu. Sepse të gjithë me zor po presin që ne të mbarojmë. Ne bërë si shtëpi, ne mi bërë si shtëpi. Mblidhemi. E ke pasur kjo mama dhia që mbledh kecat çdo diele? Ja, kështu jam edhe unë. Unë propozoj që djemt mund ta hedhësh këtu. Duhet të na vë notën. Pasi të mbarosh, sepse do grim parmigianun që ta grish, mund ta presësh në kubik më të vegjël. Duhet të na vë notën. Dhe i që fiton, duhet hapi një restorant me ty.
Je dakord? Thjesht un jam gati për restorantin, bëj thirrje kush ka 100 mijë euro që s'po diku ti çoj, që ja djegin portofolin. Pra janë këto tipa që dalin me 100 mijë euro në xhep me vete. Dhe pa. Un jam gati që të I ke, shtesësh kamerën. Un jam gati që të gatuaj. Klodi u bë pal. Pa. E ta dali shpirti atë. Pa do ke gjë më të këndshme që ne të dy, sikur të fitoj unë, kuptohet? Ne të dy me një restorant, xhamllik komplet. Dinjoja. Kotë është nga Prizreni, xhamllik komplet lale. Tiranë të ka punashe. Po unë e ti si e du restorantin, unë e du kështu. Jo popullorshe nga këto që janë kështu zgëqet ku bëhen mëlçije kështu gjëra, po tjetër restorant tipik ku njerëzit mos kanë turp të hanë. Normal. Do të thonë këto restorantet ku pjatat vjen kam qenë në një restorant Londër, Linza. Kur porosisje makarona, nuk vinte një garush dhe me makarona, vinte një tas i madh dhe ha makarona sa dush. Yeah. Ose do të kshu e dua restorantin unë. E di që do shkojmë grop që vitin e parë. Sa gram ishte kjo mi? Kjo është 1 kg, 300 gram oriz. Do ja fus me amëndje. Tash e bërë profesionist, që i din, nuk e nevoj për peshën. Edhe i qik. Kaq. Kaj se shëndoshen, ja, dëgjove që a tha Klodi. Me aktivitet sportiv, duhet meren. Unë të dhash fjallën, unë do të bëj këtë eksperiment për 2 muaj, do bëj ecje. Në qofë se bi, qofë se bije nga pesha, unë të gjithë këtyre që do më thonë mu si jo dieta, jo vrapi, gishtin në sy direkt. Kaq, nuk do pranoj fare, se gjithë bëjnë si specialista. Eci. Më mori një zhoguim, dola vrap për kodë e linjenim, dy ditë e para, shifsha në gjyra, në qofë se në fillim shifsha normal, pasaj e zeza më bote e kuqe. Kodrat e liqenit për vrap duhet të dalësh në basi ke bërë 2 muaj ecje, që e shikon dita ditës që vrapin të në basi 1 muaj gjysë dhe ta ke shumë kollaj për ta bërë vetë. Nuk do sforcohesh. Po mbasi ke bërë 1 muaj gjysë ecje të shpejt. Vjen natyrshëm dëshira për të vrapuar. Po vjen vetë sepse dhe lehtësohesh edhe ndihesh vetë më lehtë edhe vjen vrapi gradualisht avash-avash. Ecje nga ecje e shpejt përfundon në vrap të lehtë. Që kjo neve na intereson. Pulën frikase. Po të doni e bëni standard, opsioni standard, po të doni e bëni edhe me një lugë miell, me një gotë ujë të vakët. E shkrini pak që mos krijon kokriza, e di, pa e ke ngritur shumë lart. Edhe ta bëni pak më të trash atë kremin. Tani qepën që e kemi grimët, e ka vërtisim pak me orizin. Unë të coptova vetë kështu të vogla këta. Djatën. Tashti mund ta grish aty ke arrat. Së besoj se ka nevojë tani. Gjithsesi. Okay, po them tjet sa më kështu. Të imët. Sa më imët. Okej. Okay. Arrat i kemi grirë. Dhe do marrim gjysëm gotë verë të bardhë dhe do ja hedhim kolash verën. Mos e pivin ndonjëri nga këta. Sot po gatuaj fluturim sepse kam kuzhinjere të ftuar. Dëgjoj, nuk po ta them për të bërë qefin, por jam ndër të paktat që gatuam. A dëgjon? Unë bëj çdo gjë me dashuri, kështu që po bëj me dashuri. Me dashuri çka? Po bërë çdo gjë me dashuri çka? Çdo gjë do shkon perfekt. Shtojmë verën e bardhë dhe lëmë të sfumohet pak. Tudi. Pa. Nga fëmijë, dëshirat e fëmijëve janë infermiere, doktoresh, ku dion? Si shkove në atletik? Si përfundove në atletik? Në atletik, unë kam qenë në shkollën të vjeçarë Skëndër Çaçi, do ishe në klasë sportive, dhe në Spartakiada që janë pas vërë dikur, ku fëmijët u merni, një si tani që i ke në kompjuter. Ishe me qa mereshin. Normal. Në kujtonë, kanë qenë përlu shumë interesante, jo, fëmijët mereshin në vërtet me diçka. Mërë zekonisht. Miqtë mi që shkonin në sport, shkonin në atletik, shkonin në firzamonik, në piano. Tani fëmijët janë... Ose duke ngrën patetina akullore, ose në kompjuter, ose me telefonat e mami dhe të babit. Ishte rastësia, po ishte thjesht kështu, thirrje, evokim? Jo, ishte rastësi, sepse u bë Spartakiada në përmjet shkollave të Tiranës. Spartakiada e pyllit. Po. Edhe ti ishe flesh. Dhe unë dole e para në Spartakiada.
Dhe aty profesoresha ime. Po pasa qen profesoresha regjia, ishin gjithë kurioz me iku sa qen profesori dhe pasa qen profesoresha. Profesoresha. Ha, profesoresha pasa qen, ha. Po Taulantin e ka njohur në periudhën pasi ka kaluar pubertetin. Pa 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 pa. Taulanti është bërë profesor në 2002-shin. Unë kam filluar sportin në 94-ën. Në 94-ën mbas 6 muajsh u ndola nën kampione Ballkani për moshat. Në 95-ën dola yra në finale në lojrat olimpike rinore në Bath të Anglisë. Ku zura pozicion në 94-t. Në çfarë viti ke dalë për herë të parë? Në 94-ën. Ke dalë për herë të parë jashtë Shqipërisë duke bërë gara. Po. Super. 2 muaj mbas e kisha filluar stërvitin. E shikon dashur miq se sa njerëz merresh me sport? Jashtë zakonisht. Me sport jo vetëm për shëndetin një herë në radhë parë, por edhe për energjitë negative, që neve sa po zgjohemi në mëngjes, gdhiemi me stres të paparë. Po mos ishte Bok Lodi atlete, çfarë do ishte Bok Lodi? Besoj që do kisha, e vogël kisha dëshirën gjithmonë që të isha në qendër të vëmendjes dhe besoj o këngëtare ose speakere. Këngëtare. Këngëtare, e atërshme, jo e të anishme. Jo e të anishme, e pra se në ngrive gjë. E atërshme, jo e të anishme. Se tani vetëm unë kam gjel pa u bë këngëtare. Edhe unë si s'kam vesh. Klodi, dëgjon, Gentin. Atëherë, këtë mund ta hedhim këtu dhe çfarë do bëjmë vëllai? Njërën do ta qerosh, do ta presim me kubik. Po. Kurse tjetrën do ta qerojmë dhe do ta fusim në mikser edhe atë. Okej. Okej. Tani urgjent. Tani urgjent, thjesht. Shumë mirë. Urgjent. Ti vetëm fal. Si duket ky brez i ri në atletik? I lodhur. I lodhur. Shumë i lodhur. Pse? Po ti vetëm thjesht të vish në një garë ku unë marrë pjesë, kur unë heq këpucën, se është turp për ta thënë, se duket sikur jam duke shitur mend. Jan dembela. S'kam guxima, ku e di unë se çfarë. Nuk është faj profesorëve? Nuk kanë kërkesë llogari edhe profesorë, sepse kanë kthyer në biznes, po të shikosh në stadiume, në ambiente tani i marrin fëmijëve lek, 5000 lek apo ku e diun 10000 lek çfarë i marrin për të bërë aktivitet sportiv. Dhe normalisht ai do bëj çfarë siç çohen fëmijët në për shkollat private, në shumicën e shkollave private që nuk i vendot katër mësuesi. Sepse e paguan prindri dhe nuk mund ta largoj. Është fiktive. Ja. Do të thonë, kam përshtypjen që unë e shikoj edhe në për shkollat kanë tendencën më bëtë gjithë jurista, gjithë avokat, gjithë inxhiniera. Nuk kanë tendencën me sakrifiku, për shumë, me bëjë një zanat i cili... Akademia Artëve, për shumë, është një shkollë që kam bëronë, është një shkollë me shumë sakrificë. Pra ditë e mas ditë, është një shkollë kërën shumë impenjime, kërën shumë kohë, kërën shumë lodhje. A një bini qikë shkurt, nuk merën fare me këto... E njëjtë e gjë është se sporti dhe arti është po njësoj në Shqipëri, besoj. Është një sakrificë zakonisht shumë e paparë. Dhe nuk vlerësohen vaj shumë. Nuk vlerësohen? Jo. Nuk fiton para një sportist në Shqipëri? Jo, në atletikës jo. Në përmjet atletikës jo? Jo, nuk bëhet fjallë. Në atletika jo. Kjo është arsyeja që nuk e ndjekin? Nuk kanë dëshirë më, sepse dhe unë, kur kam filluar sport, normal nuk është sepse jam futur se do përfitoj e diçka. Nëse, atëherë ishin vite, ishin më të sinqertë, atëherë ishin më... Nuk ishin kaq pragmatist, nuk ishin kaq materialista janë sot. Nuk shikonin kaq shumë interesin sa shifet sot. U tonë, kam përshtypjen kanë qenë gjërat më ndryshe. Prandaj, ndoshta të rinjë sot nuk të rigjë më sport, se nuk fitohet? Nuk të rigjën, sepse ndoshta është dhe faj prinderve, them unë, jam pak e keqe, se nuk kam dhe fëmi vetë dhe i bi shumë prinderve. Por në qose prindri ja plëtson të gjitha dëshirat fëmijës. Të kanë ndihmuar prindrit ty për të marrë me këtë sport? I duke sporti çuditshëm ky, se në përgjithësi në ato vite ka qenë volejbolli për shkakun, kemi pas ekip, nuk e di, e ju e mbani mend? Të them me normal. E latase me shoqë. Normal, normal që s'kan për të vdekur asnjëherë. Që ka qenë kemi dalë kampion Ballkani, e dini këtë gjë dashur miq? Normal. Që Shqipëria ka pas një ekip që ka dalë kampion Ballkani? E di ç'bëj për ndeshjet e volejbollit atëherë apo jo? Meeting. Po ç'm krahasoni Barcelona me Realin sot? Nuk e keni iden, nuk e imagjinoni dot, unë e mbaj mend. Ej, ti mund të bësh gjeste sa duash, por ka qenë herë zakonisht. Te shtëpia ime që kisha televizor mblidhe gjithë lagje, nuk e besojnë. E mban mend? Ja, ti gjë e mban mend.
Njerë zakonisht shumë. Ela Tase, di si ka qenë Ela Tase atyre, ka qenë si Beyoncé shqiptar, më nuk e keni idenë më si ka qenë. Këshnik tartari, më, di si ka qenë këshnik tartari atyre, më. Më falë. Legendat e Shqipërisë. Unë shpeshherë kam thënë që dhe shpeshherë them arti dhe sporti janë njësoj dhe me të vërtet janë ambasadorët e vendit ku përfaqësojnë. Sepse ngrejnë flamurin, përfaqësojnë me dinjitet Shqipërinë, vendin e tyre. Dhe duhet të jetë një vlerësim jashtëzakonisht shumë i madh për këto, sepse me të vërtet këto janë ambasador. Dhe atëherë nuk është gallata është atëherë dhe nuk paguheshin, e kupton, ishte thjesht sepse nuk është nuk është se kishte ka qenë ka një pasion shumë i madh. Pasion jashtëzakonisht shumë i madh. Kurse sot nuk e. Kë ke pasë mbështetës më fort, mamin apo babin? Je goca e mamit apo e babit? Unë në fakt jam goca e babit. Vetëm këto do grim, Klodi, këto po, do t'i lëm për t'i hedhur brenda. Dy muajt e parë, baba im nuk e ka ditur që unë shkoja në stadion për të bërë stërvitje, sepse dha një negative që vajza ime nuk do shkoj, sepse atëherë balerina dhe sportiste. Ka qenë kilota, morë, kilota. Duhet ishin të këshia. Ka qenë ato kilotat dhe fanellatën e zezë. Ato kilotat. Dhe në momentin kur unë dola kampione dhe thyve rekord, aty u shkruajtur Klodiane, bashkim, shala. Dhe a ime gazetën shkonte të gjithandet dhe thonë dhe kjo është vajza ime. Kur ndërkohën dy muaj me mamin, në bëndim si kur shkonin të tezja. Klodin stadium, të bovra. Kështë, kështë që mbështetja kryesore ka qenë mamit. Merita mamit. Po tifoziot më i madhë. Dirë në një farkorë, bëbaj që nuk lenta asë një aktivitet pa ardhur. Që atë ditë që i doli emrin në gazetë. Interesat gjithë. Po ju t'ja kishin dzirë, më t'ja kishin dzirë emrin në gazetë. Pastaj dhjetë, Aulandi që me zë aktivitet. Aulanti normal të Aulanti. Da Aulanti dorua investimin e vetë. Im vla këtë rallë nga, sepse unë i kam jetën një shtetit për indri dhe im vla këtë rallë në Londër, erdi i shkredi me gjithë shëqrin e vetë për të mbërë tifa mua në stadion, por... Ti me tërheqe. Por... Por, ndodhi Hataja. Unë nuk theva në Tiranë. Po bëjmë një përmbledhje, një rikapitullim të gjithë gjërave që kemi përdorur. Kemi për gazpacho, që është ngatim vegetarian, ku është përdorur domate, speca, kastravec, qep, janë përzier të gjitha në mikser, është tuar krip, piper sipas dëshirës, hudhër në qofse doni, në qofse keni takime vetëm me burra, qofse jeni meshu dhe zdo pufin në buz. E ka me mua. Evitojeni hudhërën, në qofse keni takime me bjonde simpatike të veshura me roz. Mos duhet ta evitoj unë. Jo, kur kam takime. Dhe po bëm punën frikase, qepën në tigan, e kemi kavërtisur me pak gjalë, vaj ulliri. Kemi bërë një buqet me erzat të ndryshme dhe e kemi lënë duke u zier pasi kemi përgatitur lëngun me perime. Si quhen këto, mëse miku trur? Si quhen këto? Veget. Me veget. Veget. Okej. Okay. Veget me perime. Okej. Okay. Mund ta godasësh atë që të... Ashtë. Tani po përgatisim rizoton, një rizoto shumë e veçantë, e cila është me dardhë, me arra dhe me djath gorgonzola. Djathi gorgonzola është ky, që është me mykë. Si me mykë. Djathi me krimba, që i themi ne, që mban erë si era qorape pas 10 ditësh. Mos e gëgjero ka i shumë, të njësë i trëmbe njërzit. Jo, më nësë të ku trëmbe shqiptarët, hanë pace pilaf. Klodi, a do këthesh e prapë në Greqi? Si e ndjerë në Greqi? Në Greqi është zakonisht shumë mirë. Një jam ndjerë si të gjithë sportistët e tjerë aty. Unë kam në fakt kam qëndruar në një qendër olimpike. Nuk e pas lidhje me... Jo, kam qëndruar në suite, A mendon që qëndrimi në Greqi ka bërë shumë mirë për... Jashtëzakonisht shumë mirë, sepse unë ato 2-3 vite që kam ndetur në Greqi, kam rezultatet the best të gjithë korave, në çdo garë time, dhe regjimi ka qenë jashtëzakonisht shumë i mirë, stërvitja ka qenë jashtëzakonisht shumë i mirë, programe stërvitore, çdo gjë ka qenë jashtëzakonisht shumë i mirë. Përveç sakrificës që dihet që është bërë, që çdo kush mund ta bënte, sepse dihet që rezultatet që un kam dhe që njihem jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë. Kështu që çdo kush mund ta bëjë këtë sakrificë për të mirën e vet normalisht në radhë parë. Kuptoj.
Okay. Se nuk mund themi që çdo gjë për Shqipërinë apo ku e diun se çfarë. Atëherë, pasi shtojmë djathin gorgonzola, do hedhim arrat. Do shtojmë pak arrat, të cilat Klodi i ka grirë me shumë. Me do çka të mia shumë, ka... po ato që janë grirë me fryletorin, kat nuk janë okay. Grirë dashur. Okej. Rreth 40 gram arra, 50 gram arra, i përzim të gjitha bashk. Dhe e fikim. Ky është një lloj risotto i cili nuk thahet, duhet rri pak i ujshëm. Mos harroni që të shtoni edhe pak gjalp, siç është natyral, një lugë gjalp për ta. Ja, ky është risotto. Do të vëni një shije apo? Jo, është thjesht për t'i dhënë atë yndyrën që duket ajo yndyra që duam ne. Klodi, do e lësh profesionin. Larg qoft, një ditë. Një ditë, normal. Do bësh një mami shumë simpatike. Me çfarë do merret Klodi pastaj? Nuk shëndoshem. Normalisht un jam Çfarë bën një sportiste si puna jote pasi nuk vrapon dot më? Un jam aktualisht drejtoresha Agjencisë Shërbim Sportit ku më hem prapë po me sportin. Kam thënë, të thash dhe më parë që un kam shumë që t'jem gjithmonë në qendër të vëmendjes. Ndoshta mund të zër vendin ty. Të vish shefe kuzhinën këtu. Ta. Më të jap me shumë kënaqësi. Ti nuk e di ç'bëhet un korrik. Ti gatuaj verës, un do gatuaj dimrit. Okej, pranoj. Risotton e kemi mbaruar. I hudhëm dardhat. I hudhëm edhe dardhat. Të shtrydhura nga doçkat e mia. Të shtrydhura nga doçkat e Klodit. Ashtu. Okej. Tani nuk na ngjelë gjë tjetër, vetëm se kemi futur gazpacho në frigorifer që të freskohet i çik. Po presim të pulën që bëhet. Ndërkohë bisedojmë. T'ja bëjmë gëzuar një herë, të marrë unë një kështu. Çfarë të marrësh për shembull? Do ulem ja vash avash, të marrë një tjetër kështu. O, po marr një birë. Do një birë? Ta hap një birë. Ja ku jam unë. Okej. Okay. Unë jam me energji. Po ta hap edhe një birë se shkon me birë këto. Okej. Okay, këto gatime që kemi bërë. Po e tokim bashk. Pavarësisht se unë nuk pi. Alkoli nuk e ashu fare. Jo, ja, po. Për respekt për ty. Për respekt. Klodi, po thyen. Rregullat për respekt. Klodi, të lumshin duart. Gjithashtu? Je një kuzhinjere artiste. Na ka ecë zgatimi, u mërzitët ju? Ah, këzuar. Qin, qin. Inshallah nuk këndoj. Uop. Kemi mbaruar gatimin për sot. Si këto që janë në studio, le të shohim se çfarë ka ndodhur nëpër qytet. Kemi gatuar në mënyrë fantastike, një sintonie plot. Nuk e dija që një sportiste si Klodiana Shala të jetë një anvis kaq e mirë, aq më tepër që është vajzë e re, nuk është bërë akoma nën. Ka një fëmijë të vogël, Ta Holland i kërkon një motër. Por që miku jon, e duam shumë sepse kemi mik vëzhdjal shumë simpatik. Nuk e dija Klodi që ishte e aftë në kuzhinë. Në përgjithësi, femra shqiptare pretendojnë që s'kan kohë fare për të gatuar. Ku e gjen kohën ti? Ti 7 orë stërvitje në ditë. Unë vetëm hekri nuk di të bëj. Unë bëj punët e shtëpisë, unë gatuaj. Për të kënduar dhe për hekrin s'di. Ishte kënaqësi Klodi që kisha këtu. Gjithashtu, do fillojmë tani të gustojmë avash avash. Po. Urit mos t'ia kemi futur kot sot, po në sy nuk duken kot, duken perfekt. Tani do bëjmë ne. Kjo gazpacho, që më duket gazpacho, që nga emri duket. Unë holla ca copa buke, ca kubeti. Në vota dhe pak një shirit pana, sepse di që Kristi. Kjo është si të harë salcë me të keqen. Çaj pëlqejnë spanjollët, zaj nuk e morë. Provoj një, se kushe ti do të pëlqej. Është një... Do shta ti në Spanjë kanë specat edhe domatët ndryshe, po... Në më nuk është keqë, është mirë. Është mirë, gazpacho. Pula frikaseta. Pula që ka perfekt. Perfekt. Risotto perfekt. Perfekt. Përshumë. Klodi, më them të mbyllim. Pa, dhe ne duhe të shiojmë. Okej. Klodi, të falenderoj shumë, u knaqja shumë. Njoha nga afër në kuptimin si funksionon një sportist në Shqipëri, pra çfarë bën një sportist në Shqipëri? Doli që ka kohë edhe për të gatuar, ka kohë edhe për të bërë anvisën, ka kohë për të bërë gjithë. Dha ca këshilla për shkak, unë do ndjek këshillën e kësaj, nëse unë bi 10 kg,
Un Klodi Shalën do ta marr mbajtse Çelçash. Kudo, nga kjo. Lomu. Kjo më ka dobësuar. Lomu. Faleminderit që ishe këtu. Je shumë simpatike. Gjithashtu. Një përshafim. Megjithëse mbajmë pak. Nëse ne do hapim restoran, do hapim një e shpejta dhe i ngadalti. Ja. E shpejta dhe i ngadalti. Faleminderit që ishe. Faleminderit juve për ftesën.